5 gjëra shumë të rëndësishme që shumica nuk i vun re gjatë takimit me Donald Trump. Para është se Ripple, nga një kompani me probleme shumë të mëdha gjyqësore, tani vendoset në një tavolinë në nivele dhe diskutime shumë të larta. Dhe mos harroni se CEO i Ripple, Garlinghouse, nuk ishte thjesht në një konferencë kripto, por ishte në një takim ku diskutohej drejtimi rregullator i industrisë amerikane. Së dyti, nëse e vut re, Trump prezantoi me emër mbi emër Garlinghouse gjatë prezantimit të drejtuesve të industrisë. Vetë prezantimi jep një lloj privilegji, që do thot në këtë mënyrë Ripple po trajtohet njësoj si kompanitë relevante të industrisë amerikane. Së treti që nuk u vu re ishte se ky takim bashkoi kriptomonedhat me financat tradicionale. Arsyeja logjike shumë e thjeshtë. Në të njëjtën tavolinë që u ulën CEO-t e Ripple, Coinbase apo Chainlink të kriptomonedhave, në të njëjtën tavolinë dhe të njëjtën takim ishte edhe CEO i Nasdaq, një prej kompanive më të mëdha të bursave tradicionale, që do të thotë i njëjti takim, i njëjti nivel, i njëjti vlerësim. Dhe këtu kuptohen shumë gjëra për të ardhmen e kriptove. Së katërti, tema kryesore në këtë takim ishte Clarity Act, që do të thotë legjislacioni synon të qartësojë rregullat dhe ndarjen e përgjegjësive rregullatore për asetet digjitale në SBA. Dhe ne e dimë që për një popull si Amerika, qartësia rregullatore është strategjikisht shumë e rëndësishme sepse kaloi në të njëjtin nivel me bankat. Dhe e fundit, prezenca e CEO-s së Ripple rrit peshën institucionale, por edhe politike të kompanisë. Dhe Ripple ishte e vetmja që përfaqësonte një monedhë, që në këtë rast është XRP. Prandaj, automatikisht sjell lajme pozitive për këtë monedhë. Nëse dëshironi të merrni më shumë informacione, bashkohuni te grupi jon i WhatsApp-it Falas. Klikoni te linku për t'u regjistruar.